Minister does need to leave us to attend another commitment. Nuk dihet nëse i ndodhi edhe me kadriveselin e Ramush Haradinajn, por ambasadori britanik Rory O'Connell po ankohet se politikanët kosovar jo rrall i kanë mveshur fjalë të cilat nuk i kishte zënë në gojë në takimet me ta. E durimin me këto praktika e humbi këtë mërkure, pas takimit lamtomerës që pati me Ministrin e Integrimit, Dhurata Hoxha. Kjo pasi në një komunikat për medje, gazyra kësaj të fundit u përmendën temat e diskutuara. Ambasadori O'Connell vlerësoi punën e institucioneve duke potencuar zbatimin e MSA-s, reformave si dhe fuqizimin e sundimit të ligjit, luftimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit si dhe respektimin e të drejtave të njeriut, në veçanti për procesin integrues, procese këto që duhet bërë edhe më shumë. O'Connell reagoi në llogarinë e tij në Facebook duke përgjeneshtruar ministrin. Takova sot Ministrën e Integrimeve Evropiane, e cila është një mike e vjetër. Pas takimit, Ministria e saj lëshoi një deklarat për media duke dhënë qëndrimet e mija. Kjo s'u dakordua me ambasadën time. Në fakt, unë nuk ofrova ndonjë mendim për zbatimin e MSA-s në Kosovë. As nuk e diskutuam atë, ne nuk diskutuam për të drejtat e njeriut. A ju kujdes që në detaje të tregoj se çfarë tha e çfarë jo në takim? Ne diskutuam për rregullimin e ligjit dhe luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Unë thash që Kosova është në një pikë të rëndësishme dhe se duhet të ndërmarr hapa për të pastruar politikën nga kriminaliteti. Unë nuk ofrova asnjë vlerësim për punën e institucioneve. Kjo ka ndodhur disa herë nga institucione të ndryshme dhe partitë politike. Pas këtij reagimi të Britanikut, ministria shprehu keqardhje për versionin e kumtesës, duke sqaruar se lëshimet ishin pasojë e një shabloni të përdorur më herët dhe të pakonfirmuara nga ambasada e Britanisë së Bashkuar. Por Klan Kosova, pavarësisht kërkimit të komunikatave të fundit në faqen e Ministrisë së Integrimeve Evropiane, nuk gjeti shabllone me fjali të ngjashme në ndonjërin prej tyre.